Ve duhet të rrëfej këtu. Si që keni konstatuar, unë bëra fushatën më intensive që unë kam bërë në herë në zgjedhjet lokale. Zgjedhjet lokale. Nuk kam bërë në herë kur. Nuk gjeni ju që unë të kem qenë ka që shumë herë në zgjedhjet lokale, në Durrës, në Shkodër, në Peshkopi, në Lushtje e tjerë me radhë. Jo, ka një program, një skedul. U detyrova ta bëj këtë, jashtë dëshirësime, sepse çfarë ishte kjo? Për ata që i njohin zgjedhjet, kjo ishte personalizim. Kjo ishte personalizim në rrafsh të përgjithshëm. Por, me qenë se morën me arbitraritet Edi Rama në mënyrë primitive, mori logon dhe ja dha kalpit të ti, dhe se e them prapë këtu haptas, me qenë se zonja guvernatore i lejoj vetës të nërhyrë në mënyrë antidemokratike dhe brutale në fushatën elektorale kundër Sali Berishës, me gjithë sqarimin që bëri, unë doja t'u thoja zgjedhësve që ja, unë jam Sali Berisha. Ky që i thot zonja guvernatore dhe ky që i kanë marrë logon me të cilën ajo parti ka garuar për 30 vite. Pra, të gjitha këto i them këtu se është jashtë çdo lloj imagjinate që unë të devjoj nga ky kurs, nga vendimi im i shpallur para demokratëve, që unë sigurisht do garoj për kryetar të Partisë Demokratike, por duke garantuar çdo personalitet që dëshon të hyjë në garë kushte të barabarta teknike, materiale dhe të gjithanshme. Dhe duke garantuar demokratët se do pranoj rezultatet e tyre pa asnjë koment. Kjo është qëndrimi im. Duhet kuptoni një gjë. Rikthimi ka ndodhur me 6 mars. Ai nuk zhbëhet më përveç se me votën e qytetarëve shqiptarë. Kishte përpara pikë pyetje. Se jo po ka ky ka deputetet, ky ka këta, ky ka ata, urdhoni se ku janë. Ajo votë është rikthimi Sali Berish. Mund të them këte, ju do thoni po pse qen ka 31%. Po, nuk po them se jemi shumic, po unë po them se është një stacion i fuqishëm për të bërë shumic. Mos harroni një gjë në këto zgjedhje, se nuk e keni përmend, opozita apo logot e opozitës kanë marrë 24% të votave, kanë marrë pothuajse aq sa kanë marrë si përqindje në zgjedhjet e 25 prillit, çka përbën për mua një zhvillim jashtëzakonisht pozitiv dhe kjo parazgjithash fal shtëpisë së lirisë. Zoti Berisha, Ardit Hoxha, Euronews Albania. Në zgjedhjet e 6 marsit, opozita i humbi 5 bashki dhe mundet fitonit vetëm në Shkodër. Në statutin e ri të miratuar në kuvendin e 11 djetorit, thuet se kur kryetari i partis i humbet zgjedhjet, i nënshtrohet një vot besimi nga antarësia. A do të kryet ky proces dhe ndaj kujt do të kryet duke qenë se aktualisht drejtohet nga Komisioni i Rithemelimit? Aktualisht nuk ka një kryetar partije, por do të siguroj që edhe po të kishte kryetar partije me
zgjedhje të pjesshme që përbëjnë elektoralisht, ta themi, një të gjashtën e elektoratit, kurse geografikisht apo numerikisht përbëjnë rreth një të dhjetën e njësive vendore, nuk bëhet fjalë se është ligji statutit në këtë rast. Ligji statutit bën fjalë për zgjedhje lokale në mbar vendin. Dhe kjo është, nuk ka, mund tjetë nga statutet më të pakta që ka atë klauzol dhe i qëndrojmë plotësisht asaj. Zoti Berisha, ju thatë se Partia Demokratike tashmë është në një proces rithemelimi që 11 dhjetori ka vendosur se do të përmbyllet në 22 mars. I qëndroni këti po, vendimi apo... Faleminderit që e përsërit pyetjen se edhe dikush tjetër para dhe unë... Nesër do mlidhet Komisioni i Rithemelimit të Partisë Demokratike për të shqyrtuar të gjithë ecurinë e procesit, për të analizuar procesin zgjedhor, por edhe për të marrë vendime lidhur me datën 22 mars. Nuk mund të shprehem paraprakisht se cili do jetë vendimi, por ajo që mund të fshehun ju edhe qytetarëve është se gjatë këtyre 5 javëve të gjitha forcat e organit drejtues të Partisë Demokratike, por jo vetëm këti, por edhe të rrethëve tjerë, jo vetëm qendrorit, por edhe të rrethëve, kanë qenë të përqendruara totalisht në këtë fushatë elektorale në kushtet më të pabarabarta që mund të bëhej për përballimin e saj. Do bëhet një bilans se ku në shtat është ecuria në të gjitha degë të tjera, mbasi në këto 6 degë, në fakt procesi u ndërpre, se nuk mund të vazhdoj edhe rindërtimi, edhe fushate elektorale njëkohësisht, dhe do merret vendimi që do shpallet para shqiptarve. Zoti Berisha, Mari Glen Kumen nga Gazeta Panorama. Në qoftë se edhe këtë herë nuk arrihet një komision për bashkimi, pra midis të dy palëve, pra Loga do të mbetet dhe partia do të mbetet, Zoti Basha do të qëndrojë në kryet e Partisë Demokratike. Shtëpia e Lirisë do të jetë emri i partisë së re që do... Jo, nuk do ketë parti të re, kjo është Partia Demokratike Opozite e vërtetë.